Qeveria e vendit do të vazhdoj të jetë e përkushtuar për përfshirje më të madhe të romëve në vendimarrje në çështjet që e tangojnë Maqedoninë. Këtë premtim dha sot kryeministri Zoran Zaev në ditën botërore të gjuhës rome. Ai madje shtoi se Maqedonia në botë duhet të njihet si shoqëri gjithë përfshirëse e vërtet e jo vetëm me fjalë. Vëmendje më të madhe, përveç politikave sociale dhe masave për përfshirje në tregun e punës, i kushtojmë edhe arsimit. Edhe më tej, insistojmë në rritje të kapaciteteve të komunave, këshillave të prindërve në shkolla, me qëllim arritjen e efekteve për rezultate pozitive në arsimimin e fëmijëve rom, të cilët arsimin e tyre e kryejnë në gjuhën amtare, në gjuhën rome. Gjua dhe kultura rome është pjesë e mozaiku që e plotëson karakterin multikulturor të vendit, tha ministri i arsimit Arber Ademi, duke shtuar se dal nga dal komuniteti rom në Maqedoni, po përforcon vendin e saj në shoqëri. Ruajtja e gjuhës rome është futur si program mësimor në arsimin fillor, është futur lënd me zgjedhje gjua dhe kultura e romëve. Për vite me radhë ndahen bursa për nxënësit dhe studentët të nacionalitetit rom dhe atë në disa kategori. Kultura dhe gjua rome është futur si lëndë mesgjedhje në Fakultetin Filologjik në Universitetin Shenq Kirili dhe Metodi. Ministri i Kulturës Asaf Ademi siguroi përmbështetjen e projekteve dhe aktiviteteve të programit vjetor për kultivimin e kulturës rome në Maqedoni. Bakstallo odive e romane qibjake sa e romenge. Kras përfaqësuesve politik, pjesëmarrës në shënimin e ditës botërore të gjuhës rome, të shpallur nga UNESCO-ja, kishte edhe nga sektori civil dhe ambasador të cilët u nderuan për kontributin e tyre dhënë për kulturën rome. Përveç Maqedonisë, dita botërore e gjuhës rome shënohet edhe në rreth 16 shtete të tjera europiane.